Jemi kthyer në studio, jam me Sukin këtu. A? Sa të shkoka! Një Suki me një ngjyrë të mrekullueshme. O, zot, o, zot, sa i bukur është. Re, ke bler motor ngjyros? A? Ke bler një rovi, e la. Më shkon? Po, unë jam daltonik, edhe ti e daltonik. Më shkon, po ama së shtimi. Pa, sigur që së shtioti. Së shtimi, është një vajze që ka një emër aq të bukur, shumë elegante dhe të mendosh që menaxhon 970 kg motorre. Wow. Çfarë thonë? Ç'ndot tani? 170. 170, sa thash 970 thash mirë. Ka një gjë. Ju kërkoj ndjesë se jemi në rregull. Shumë kënaqësi të kemi në studio, por atë ide jote. Më lë mua se është një gjë. Jo, ne të dy me mos na vini re se migrena është on fire. Tani ajo që po thoja unë ty ishin fillim përveç komplimentit për emrin një herë, që e ke fantastik. Thash si ka mundsi një vajzë kaq e vogël, motori ai shumë i madh, s'po bëja do të lidhen bashkë, po shikoj kush do hy tani që të jetë në emision. Pse kjo lidhje jote, nga, shne? Mund të më që kur kam shënë e vogël, fillova duke i parë, si gjithë të fëmi tjetër që kishte një pasion, si fillim kisha makina, po? Më pas kaloj të motori. Sa vjeç? Unë jam... Jo, sa vjeç ka njësë për sedi? Dikute 6-7 vjeç. Po si ka mund që se gocat në atë moshë, zakonisht kanë qef, jo po kukullat, jo për... Kisha të dyja. Kanë edhe makinat shumë. Se zekë, po dhe ndodhë, nuk e di si është në rastin tënë, po ndodhë kur kanë pasionet të tida, kanë gjithmonë vezër të mdhej në shtëpi. Jo, unë jam vajza më madhe në shpëtë, dhe kam dy mota. Pra ke pas kushurin, qëfar ke pas ti si model që e ke ndjekur? Babin le teme. Babin një jetë në motor, apo? Jo. Si është babi kishtë pasion makinat, ga makinat kalëva të motori. E pra, si kalëva, qëfar të tërhojshit të si fillim? Pendo një foto që të pëlqeo, pendo një video, se ndo një film? Shkoja garat. Shkoja garat. Dhe aty të tërhojshit shpecia, imajit, qëfar të bëri të përshtypja? Adrenalina dhe pjesa që je i lirë në motor. Kur e kuptove ti që adrenalina dhe pjesa që je i lirë në motor është ajo gjë që të siguronë se t'jep një motor? Se duhet ta kesh provuar më përpara se sa ta kuptosh që jep të gjën. Atë besoj tani vonë, kur fillova ta mësoj, ndërsa si fillim fare, si çdo fëmijë, tërhiqte pamja, edhe ato gjithë ta pasionuarit pas motorave dhe thjesht i dëgjoja kur flisnin dhe thoja, okay. Më thënë, nëse ne tjerët e kemi bezdishur në motorit për ty jo, është të rejtë. Për ty është të gjërat e para. Po sa shpesh që të habiten njerëzit kur të shohin në motor, se edhe të mendosh faktin që edhe motorë ytë nuk është një motor, le themi, i vogël. Unë që parë thash 970, e këtë. Lena, po s'kajgjë. Po s'kajgjë, nuk ka rëndësi, se nën të mdoll i kotë, po s'kajgjë. Po gjithse si, po flasim që nuk është një motor i vogël, pra dhe të mendosh që je vajzë. Po, le themi që habiten, se fillimi u bën për shtëpi ngjyra, aty e kuptojnë që jam goxhë. Po. Pastaj më shohin që jam edhe trup vogël edhe janë ti me këtë, e unë që jam po unë më atë. Po ti e përshtatur me një herë me këtë përmas të motorit, apo erë të para dhe për ty ka shën të mërë të mësohesh, të mbaj e hulibrin, apo të përshëmë mund të jeshtë rëzuar edhe duke e mbajt për i dore? Po, si fillim e kam njësër me një skuter, më pas kam kaluar të një motard i vogël, dhe më pas kam kaluar të sportive. Bo, po shumë shpesh i kalu. E nuk e ke pas problem, dhe me thë. Jo, jo. Kalimin. Jo. Jem s'ka ardu shumë shkallë. Gjërën e parë me kë e ke bërë? Gjërën e parë? Merë ju stufën. Jo, flasë, fillimisht të fëmjëri, gjërën e parë me motor, ka qënë me babin? Jo, me dajen. Me dajen? Me babin. Dhe? Qërë kujtonë ti, si e kujtonë atë periud? I luteshe që të të bënd e gjyrën me motor, apo thjesht ishte rastësi, hajtë se do shkoj të diku? Ishte rastësi, do më qëndë në shkollë dhe mori me motor, isha, okej, fajn. Nga qëtë, nga shumë e lukë. Pas taj, kush ishte iniciatorit të anishë, se ti ke vetëm 5-6 muaj që ke marrë motorin? Po, 5-6 muaj kam Sukin, edhe kam diku të 8 muaj që merëm që ta mësoj motorin mirë. Se Suki e me në mantë lukë? Se është pink. Se është pink, okej. Po që pink është Suki. Po, i Suki prasë, ishka rozë dhe lesë. Shkon që gocat i thonë pink edhe lelas, që me vejnë. Dakor, ta të shpis pranuan që ti ke qef motora, të le themi që një loj pasionit për motora, po të bleshin motor, është tjetër përgjësie. Po, si fillim e kishin të vështirë, po
tek e fundit thonë më mirë të ta marrim ne dhe ta dim se ku shkon, ç'a bën. Ta kam bler ata shtëpisë. Po ma ka bler babi, ma ka bler turat. Po. Edhe tha më mirë ta dim, edhe po ta marr unë, po ta lë me besim, edhe nuk do bëja asgjë që ta thyeja besimin e babit tim. Kështu që jam shumë falënderuese te kjo pjesë. Ndërkohë ke marr patentën? Po. Po. Kam 6 muaj. Ke 6 muaj që ke marr patentën, pastaj morë motorin e bleve. Do të pyesim sa sa i ka bler babi. Që mos i nxjerr babi kostot. Se po po flisim për mbetje tjetër çfarë. Po, për çështje rreziku të kanë thënë që ki kujdes, shiko se makinat ecin keq ose Tirana ka shumë trafik. Është e vërtet. Gjithmonë dal me veshjet, për kaqse nuk dal asnjëherë pa veshje mbrojtëse. Se të paktën të minimizojmë atë rrezikun që hasim nga makinat. Po, se prap ke frikë që mund të, nëse ti je okay, mund të gabojnë të tjerët. Po, po nuk do të thoja frikë, më shumë tregoj kujdes. Nuk kam frikë kur jam sipër asaj. Harrova. Mos kur hapin shoferët ose pasagjerët hapin dyert pa parë fare kush është mbrapa për shkak. Po, ka ndodhur ndonjë incident i tillë? Jo, nuk ka ndodhur ndonjë incident i tillë. Më ka ndodhur një incident tjetër, po që ka lidhje po. Ndonjë aksident, ndonjë gjë. S'mund ta quaj aksident. Një gjë e vogël. Një gjë e vogël. Një gjë e vogël, se nuk do ta tregoj. Nuk e di kan ata çfarë. Një rënie e lehtë. Por me sa duket, tash më mëshën se ka këtë, thotë, hajt se un jam gocë e vogël dhe njerëzit mund të jenë skeptik që jap motorit, po futem dhe në box, që nëse do kem konflikte. Në rrugë. Jemi pa isur. Po. Pse këtë lloj pasion është pak që mund të konsiderojmë më shumë për çuna se sa ka edhe vajza në Shqipëri, po më shumë çuna. E di, mendoj është e gjitha ku kam qenë vogël sërish, nga që babi nuk ka djalë. Jam unë dhe janë dy motrat e mia. Ah, tani shpjegove të gjitha me këtë që the. Çuni shtëpis. E ka rritë si çuni. Jemi po. Jemi të qartë, po. Jam çuni babit po dhe goca mamit. Ah, okay. I balancoj të dyja këto. Okay, mishës ka vë mamin ndonjë qendër ose nëse ka mamin. Ndonjë qendër. Babi ble motor, mami ve qendër ose ndonjë hudhër aty. Shiko, tani me kalimin e kohës pasioni fillon të rritet dhe ju filloni ose i xhiro ose i motori vogël rritet shumë dhe kur t'ju shohim ne në pista garazh. e ka, e ke shumë për mend, e ke si qëllim të ndi? Po, unë isha dhe pjesë e garave që u bën tani, dola në vendin e 5, duke marrë parasysh që dhe motori është motori shtrirë dhe nuk të lejon që të bësh shumë manovrime, duke marrë parasysh edhe asfaltin që bëhej pjesa e garës, thash nuk do rezikoj, po që ishte eksperiencë shumë e bukur, edhe do e bëj prapë. Ata të shpisë, i ke thënë që ishte e gara dhe që do të vazhdosh. Ata të tifo, se që të bëjnë ata? Po, tifo. Mirë, babi në kuptoj që bënë tifo, po mami s'ka fare më rakë? Jo, tani nuk kam më rakë, si fillim e kishte problem. Pas të shpëtuar të tani është ndekë. E pas ke hiqër atë fazën e fillimit. Po. Po ndërko, me gjinazin i ke mbyllur. Po. Tani, po merësh me studime, apo? Jam maturante, një mbarova vitin e 4 tek gjimnazi Harry Fools për elektronik. Edhe tani, po mbaroj provimet që të vazhdoj inxhinieri elektronike. A, sa mirë, bravo, super. Vazhdojnë po një profesion shumë të vështirë, dhe një nga këto që më shumë do të gjesh shok klasës. Te makinat, je pak te makinat, në më thënë, e she veten që edhe ti jesh më shpesh në makinë, le të themi, apo gjithë kohës do që të thosh me motorin të? Mbaron punë shpejt motorit. Po. Mbaron punë shpejt, okej. Dhe ndërkohë, edhe palestrën a thuaj diçka? Sa vite kesh shkon në palestër? Dikut 2 vite. 2 vite? 2-3 vite, po. Ok, le të themi që ke kompletuar figurën tënde me pasionet e tua, palestrën, edhe motorin. Tani vetëm ki kujdes rrugëve, mundohu që të dalësh në një rrugë alternative që s'ka shumë makina, sepse si do që t'jesh do e kesh një merak nga prindrit për delë në shpia. Falimderi shumë që ishe sot me në. Falimderi juve. Shumë kënesi. Dhe tani do t'ikim në publicitet dhe pas pak është shef krenari me atë recetën. Me atë recetën që ne do t'amësojmë sot, se nuk e dinim. Po, kemi nesër pashë. Pashë.